Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit të DTV-s dhe mirë se po të takohemi në dita me ne, me mua Benetën, ku besoj që zëndoj momente shumë të bukura së bashko. Tani shikues të dashur, natyrisht një falenderim shkon dhe ndaj atyre që mundësuan të emision. Ne falenderojmë Aidini Shpedicion dhe Logistik, Ujin e Alpëve, Golden Taxi, Relox, Profil Store, Duadan dhe butikun lentit të cilët për kujdesin çdo herë për mua. Dhe të gjithë të tjerët falenderit që jeni pjesë e jona. Tani shikues të dashur, emisionin do të vazhdojmë me një bisedë. Sot do flasim rreth takimit tradicional me Recin e Bashkan. Në këtë intervistë do të diskutojmë mbi procesin e organizimit, sfidat që janë hasur dhe sukseset që janë arritur gjatë këtij takime. Ne do të eksplorojmë gjithashtu dhe ndikimin që ka pasur kjo ngjarje në komunitet dhe si është mundësuar të zhvillohet një event i tillë. E për këtë, një sot tëftuar kemi Mirazin Vitien dhe Gjemal Gërbeshen. Përshëndetje të nderuar dhe mirë se ardhët. Përshëndetje dhe juve. Faleminderit që keni gjithë kohë, se tash është veç vera, keni përfundua dhe, si ju jeni edhe aktori, keni përfundua dhe gjirimet. Që shpjo shkon kjo verë? Po, relativisht mirë, po njëmi pak ma komod kështu në pushime, po mirë me pak me familje, me këta bashkëvendasit tonë që nga kanorë pej diaspore, po kryesisht mirë. Të të rrgjë majlëte? Po, gjithashtu edhe unë e mirë, po njëhem, edhe pse në mungon ajo shëshnija takimet që i kishëm për çdo javë, po prapë se prapë jemi pak, kemi pas nevoj me pushu në i ditë dhe mu marë me aktivitetet, me pun tira të shpiset, familjes. Ta shvicej një pushim, pa keni planifikuna i pushim, dejte, dika, i nikona, hajla? Pak e në konë, mendojnë edhe pak me shkue, po që është edhe baselgjim, është e vërtit që në mundgojnë këta kolektun artistat e tërgjime popullore, sepse jemi familiarizu që 3 vite me ta, po me gjithat duhet të nga me pushu me here, i përshëndes gjithë nga studio DTV-s. Përshëndesim edhe ne gjithashtu. Unë fillimisht të regova që kemi me folë për takimin tradicional, Marecën e Bashkan, e cilë është në bajtë. Këtë të shtunë, unë kam qenë për hirtë parë në një takim të tilë, nuk kam qenë më herët edhe realisht më ka dokë shumë bukur. Ta është përdu me fillu krejtë në fillimet e këti eventi kur kam fillu, e kujna u kojnë idea për me bu këtë takim tradicional kështo? Por shë që ne si ide kemi pasë thuje se zdo vendasi fshatit Marevës kemi menu më shumica që është mirë me pasë një takim gjithë popullor, mu taku e sepse Marevës është një fshat, një ndërfshatrat matë më dhaja, ndoshta në Kosovë, po në komunë Prishtinës gjithësësi. Dhe popullate e këti vendisht të që është ka përderdu në shumë vend banime, qoftë Kosovë, jashtë Kosovës, tani edhe diaspora ose punëtor në punë të përkoshme në vendet ndryshme të botës. Gjithë mund kemë pas dëshirë dhe ka pas ide qësh mu taku e mu pa bile zbari njëherë në vitë. Kë tubim ose tubimin e parë këti lojtë është organizuar 2014 nëse zgaboj, është bajtë një vend tjetër ka qenë, po ka qenë shumë madhështorë dhe shumë organizumë mirë. Edhe një vitë ma vone vazhdumë, tani 2019 filloj pandemija, u ndërprej aktivitetet e ndryshme, mirë po vitin 2022, me iniciative në disa bashkëpunëtorëve tonë, po mendoj bashkëvendasëve tonë që punojnë botën e jashtme, vlenë të përmendi këtu Shai Pacolli, një ndër iniciatorët që ka qenë edhe sot është kryetari i shoqatës, e organizumë të ubimin e parë në vendin e quajtun Quka e Pajtimit, ose Quka e Gërbeshit, Majrit, Gantonë, po një vend shumë përstatë shumë për një tubim t'ile, keni po adhe veta ditë, kështu që ishte një tubim në udukë shumë i mirë në atë vitë, edhe menere pasaj e bënëm një analizë të organizimit edhe aty për ty ajo kryosie, që shme thonë ajo... Kshil organizativ. Si kshil organizativ që e bënëm atë, majtëm takimin edhe aty për aty lindi ideja që ta formojmë
shoqatën Malësia e Marifçit. Edhe i zgjodëm organet, e regjistruam faktikisht, është ajo kryesia shoqatës vazhdojnë punën. Unë këtu përmenë edhe një herë e shaj Paculin si kryetor, po që ka qenë edhe iniciator për këte. Jonë edhe gjithë antarët e kryesis, po për fatë unë e listën me veti se kam e mund pështë në jemen pe përmenë i dhënohet, kështu që të gjithë i falenderoj dhe i përgëzoj për punën në vullnetin e tyne, që kanë vazhduhe dhe dy vite ma vonë që kemi organizuar tubimin tradicional. Vitin e kalium ka qenë, gjithashtu, shumë i mirë, po edhe këtë vit me gjithate kem kalium bukur. Oshtë e vërtet që tash paka shumë këtu, kjo kohë është një kohë kër shumica jonë pushime vjetore, kanë qefë edhe vendet tjera, jo obligimet familjare aty, po me gjithate, unë mendoj që është një ide dhe një iniciativë shumë e qëllume dhe ne e kemi si moto që do të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Ndërsa për historikun edhe Marifçin, jalon fjallën Milazimit si kryetari bashkisë lokale, vitet tëra, që këtë do të na të njofton të leshikuset për fjallë ma shumë për Marifçin edhe tradita tuna. Po, tash punonat e zotri vitia, a diska ku mujtë me po ka posë shumë rëgjimtar. Edhe ka posë edhe rini kështu shumë që nuk është i kësha po ama herët në për të bime, kështu edhe pse edhe nuk kam qenë po, që kam ka qytit që ka posë numër të matë të rinis. E kum po që me rëgjimtarët kanë qenë shumë të ofërt edhe me ju personalisht, keni qëndru gjatë të në kohës, gjatë aty në orve që kemi qenë edhe na bashkë. Që shkallove ti me rëgjimtarë veçanarisht? Po, natyrisht që ka qenë ajo ngrohtësia jonë me mirëprita ta, po dhe ngrohtësia tyne që moshmallë me neve, moshmallë me bashkëvendasët e vetë, se Marifçi realisht i organizon dy tubime. Tubimi i parë mohët me 18 prill, dita dëshmurve, që është dita dëshmurve të Komunës Prishtinës, dhe mandej me kërkesin e bashkëvendasëve tonë që janë në diasporë, se në prill nuk kanë mundësi më arë shumë i sapetyne, e këna organizua dhe këtë tubimin tani mohë tradicional e Marifçin a bashkan, që është një tubim, mendoj që shumë i qëllum aty të kohën bashkëvendas gjithë marepsasit për gjitha viseve për nga vinë, po përveç ty në vinë edhe nga përëndimi, edhe nga kudo që jetujnë, është të bëmi hapër shtu të gjithë vinë, edhe një paj, mesaj, shoke, meqe, gjithë vinë aty, edhe mendoj që knoqen me zveti aty, sepse është një thonje popullore, gurë i rënë peshon në vend vetë. E në Marifç, normal që peshojnë amaronë, se gjithë do kënë tjetër. Kështu që besoj që ja këna qëllue, i falëndëroj edhe këshilën organizative, edhe shoqatën që tash merën me këtu, me organizimin e këti tubimi, na e ju ndihmujna, sepse une që 25 vite, po thuj se pe mas nuk të jem kryetari i bashkisë lokale të Marifçit, edhe merëna me shumë pun tjera, si në organizimin e takimeve ndryshme që i mohën atje, po gjithashtu edhe në përmisimin e infrastrukturës që është atje. Në 2007 këmë qenë asamblej komunale për herët parë. Në 2007 nuk e kemë posë asë një metrë rrugë të asfaltume në Marifç. Edhe pse u fshatim maj madhe, edhe pse ka dhonë gjithë shka, sepse harrova me thonë se Marifçi gjatë luftës, po në dukët e këmë thonë atë ditë edhe në tubim, i ka posë dikun 25.000 refugjatë që ka një këj Prishtine, sepse në Prishtina ka qenë mbushër me refugjatë pëj Drenice, pëj pjesëve tjera të luftës, ma ndej kur ka hyjë ofenziva dhe i kanë qitë pëj Prishtina, ta i një në Malçinë e Gollokët, e me thekës veçantin në orë në Marifç. Që dikun, që është ashe Marifç, dikun 25.000 njëz, si pas dhona që kjena, unë e këmë qenë në të farë këshili organizativa tërë për pritin një shtabi krizës që ka qenë, edhe i kena shenu gjithë që kanë hynë Marifç, edhe gjithë njënit
se kanë një pjesë e familjes nea se kanë shpërndarë në mënyra ndryshme, i kemë tërgu se në cilën shtëpi, në cilën shkollë, në cilën vend e ka familje. Dhe me ofenzime në 18 prillit, që një jetë edhe dita dëshmorë Komunës Prishtinës, do të thotë ajo ofenzive që ka zgjatë një 4 ditë, që Korpusi Prishtinës dhe Gilonë me gjitha forcët e kanë qëllmu Marecin, dhe si pasuja sojna, kanë rohë 78 njerës, pe tyre 35 dëshmorë që kanë rohë në fushën e ndirë. E kjo është ajo që tani mod turbimit qëndëror në Komunë Prishtinës, mod Marec, mande mod në brome Akademijë Përkujtimore që e organizonë Komuna Prishtinës. Po, ajo është një ditë pak ma e vështirë, sepse në rikujtuhet lufta, në rikujtuhet situata që ka qenë. Mirë, po kjo është të bimë ma relaksus, kjo të bimë që gjithë dolëmë atje edhe knoqëmin me zveti. Qëfar emocione keni posa atë ditë, sepse ka qenë një numër i madhi njerëzve që rrallë herë faktikisht e dim që banorët cilët kanë qenë më harët në Maras, nështë a janë vishë pak një pjesë e ty në shkoku që edhe pozita geografike, nështë a që e ka posë edhe ljarkësia që e ka posë me qytetin një në shpërngull. Qëfar emocione keni posë ju personalisht atë ditë kërë i keni po një numër të matë njerëzva? Është shumë interesante me folë për këtë qështje, po flasë për tubimin e parë që i kanë dohtë. Unë vetëm rëna asoj dite i kam 2-3 në gjare që më kanë befasu. Për shemëll që e cekët edhe ju se janë shpërngull pjesa ndërmu se banorëve, si do mas luftës. Se lazimi të regoj lufta ka shkatru gjithë shka atje që ka qenë. Por edhe maheret njerëzit përshka këtë kushteve ekonomike janë kanë qenë dytyruar të largohen. Ata matë vjetërit jënë njofte, kanë metë si në kujtime, por rinia nuk e kanë ditë që vendindja e prindve ty në është atje, po s'kanë pasë rrasë mu taku me tje. Unë e për veti këmë pasë dy raste shumë interesante që këmë qenë prezent atë ditë, të bimin e parë. Isha me se kam qenë gjenerata e parë që kemi kry klasën e 8 në Marefcë, 1967, 63-64. Edhe tash u takova ma dison nga kolegët, edhe njeni për më thotë, a janë bredhe dikush se na që u njëfshim, ishte një azem makudhi me te. Tash po, në atë moment e takum shokun e klasës tjetër Ahmed Vitin. Ata 8 vjetë këshëm nejt, një klasë këshëm konë, të një prej atë herit nuk janë po njerëzit ma, si qëllin pun të vita. Edhe kër u takum, për përshëndetna me ta, këta për isha asë njënë nuk e përshëndetin tjetërin. Po i thomë, a zema penjek u shënë këtë? Tha, jo. Qësh mërë së penjek Ahmetin? E ti Ahmet a penjek? Tha, jo, vëlloj, asë së penjek. Tha, shpo, a zemi është ku u mërën në ngrëk? Do me thonë, këshën harruë edhe pse kanë, minine kanë kalu bashkë, e tash nuk u njëfshin me zveti. Po atë edhe një rast tjetër shumë interesant që ashtu i njaj shumë, që ta kemi qenë shokë të bankës, mësusi që ju kështë edhe në mësim baki vitia, ta e njehte filonin për të ati tjetërit, ta qysh se një ata po në shokë bankës e kom posë, ta që që kjo është, atër u mërë në ngrëka të dëmë thonë, janë momente prekësi për atë rastë, po këtu bimë, paka shumë, i ka njoftu e njerëzit jë njoftë dhe të një një tjetin të e pytë, kështu që ato emocione janë prezente dhe evidente, po besoj që këto të ubime kanë rëndësine, po sashme për kur gjë tjetër vetëm njoftë janë me zveti mjaftën. A ka qenë, zëtër vitia dhe kështë qëllimi kryesori takime që me u po njerës me zvetë së ma shumë edhe me erikthy atë lidhjen që kam pas para disa viteve, po që veç koha dhe pun t'i kanë do ashtë? Po, normal që qëllimi është me dollë më njuftë ata që si më po një këtë gjatë, që është adhe basi gjemë që me më njuftë, po është e natyshme që kanë qenë emocionet veçanta. Mi po shukët e klasës, shukët e klasës që nuk i kishmi po bajagi, ndoshta si na po që 14 vite. 14 vite.
e kanë ndryshuar njerëzit. Ka pas rast që shta Basegjim që shuku shukun se kanë njëtë, kur e ka po aty e ka përqafue. Mandej emocionet veçanta kur i shehe bashkëvendastit aty të knoqë, të lutë, të kësy, të këndu. Mandej ka edhe shumë emocione tjera, kur i sheh edhe nipat edhe mesat që i nërë të dojtë aty që ata një pjesë e modhe e nipat dhe mesat të unë, mirin e kanë kalu pikërish në mares, pikërish në këtë kuhën e vezës, kanë e një pjesën më të modhe të dojtë atje. Edhe që është e vërtita, dikun ofro 70% në i njëfësha. Po aja përqindja tjetër që s'na njëfëshën ata ashtën edhe nga përgëzoj që nërë nga knashtë për me këtë të regjime popullore sa ata i këqyrë me kurishtë atje në diasporë. Neve që ka më rëndësi gotë të gjithë nga njëfëshën. Edhe që s'kun posë rrasë me të po kështu drejtë për drejtë njëfë për ekroni se me të vërtet jeni të edhoni kontribut malë të të regjimet popullore, jeni të nga i rikujtu jeta që shka qenë atëherën mares, lojnat e ndryshme, të regjimet e ndryshme, shto të thëmë drejton që na veç të një po përmodhë me qysh, me orë viti tjetër, më po dhe me tjerë, se vazhdimisht vinë edhe tjerë njerë që s'kanë qenë vitë në kalumë, të një vinë për shemën në vitë tjera pasuse. Po, që ka më rëndësi, është shumë mirë, kur njëhën njerëzit edhe duhën edhe respektojnë njën i tjetën. Kemë pos një fëmiri shumë të mirë në atje, kemë kalu kuhëna shumë të mira, kemë bollojnë andryshme, edhe që kamë bërënësi, s'kemë pos të loshën me zveti, mu shtyja, me mu gjujtë, me... Po të gjithë kemë pos një mirë kuptim me zveti. Përdo mundohet edhe pak e të përgatit, të kështën përgjëziu, keni qenë vese pjesë të regjimeve dhe keni qenë të angazhun për thuaj se gjithë dhe qysh e keni gjithë atë kohën që mu morë me përgatitit, co kanë zhot edhe përgatitit, kështu për atë takem vece që kanë do. Por shë që për takimin, do të prej takimin që ka prej ditve që ka përfundu, ne në vazhdimësi jemi në kontakt si kryesi e shoqatës, edhe bojmë projekte dhe plane qështë do t'i organizohen vitet ashëm. Të më thonë, në vazhdimësi, jemi në kontakte dhe mundohemi me bo qëka është me e mira. Për pos që qëllim kryesore i kësoj shoqatës është që këtë takimi tradicional që do të vazhdoj. Po kemi dhe mundohemi që të zhvillojmë edhe aktivitetet tjera. Mirë po për të duhen edhe kushtin e mundohemi të kryojmë edhe kushtet e nevojshme që ka nevoj shoqata për të realizuar. Ka pas gjatë të viti për shemë dhe disa aktivitetet tjera që në marë me pastrimin e vorezave në përfshatra që kanë me qofshin të luftës të fundit po dhe të mahershme, sepse atje populat ka me të pak. Do më thonë, antarët e kësaj kryesie në marë edhe me këtë aktivitet. Kanë shku edhe se tash Marivë që i ka post të të shkolla fillore, 48 vjeqare në të kalumën para luftë. Po tash për fatë të mungesës në zonësve, jenë bylla të shkolla dhe një kam vetë krejtë, edhe ajo me pak në zonës. Dhe me thonë kanë shku, i kanë vizitu, i kanë pastru, dhe me thonë mundohet kjo shoqatë me umarë edhe me aktivitetet tjera që ka nevoj ajo malësi ose ajo fshatë atje. Edhe në vazhdimësi, do më thonë, jemi në kontinuitet qysh me organizu dhe qysh me siguru mundësi edhe mjetët për me realizu ato. Se kjo shoqatë është shoqatë kësu organizatë jo qeveritare, do më thonë, jo fitim pruse. Vetëm mundohemi që të sigurojmë do një donacion eventual qoftë prej komunës ose prej subjekteve tjera që janë përgjesë për këto, ne duhet të konkurojmë me projekte të mira edhe shpresojmë që duhet të realizohen edhe këtu. Por në qendere kemi të ubimin tradicional. Zotër Vitia, kanë qenë edhe mërgjimtarët pjesë organizimet, që shka qenë kontributit ju na? Po, se një pjesë e tyne janë edhe në këshilë, janë edhe në torë shëqofës. Kryetari është, po, kryetari është, në Gjermoni, po, janë pe diaspore. Mirë, por në kontakt rrinë gjithmonë me kryesin. Këta të gjithë zboshku i koordinojnë punët edhe takohën disa takime, bo nja fillojnë nja 2-3 mujë maherët, takohën nja 3-4 herët, dhejrën në finale, kur të vjenë që me më mojtë
tubimi, sepse tubimi zakonisht mohët vikendin e fundit të korrikut, varsisht që shi bjen dota, sepse atëherë është e kuha që vinë njerës tonë nga diaspora, edhe që sa shëmare, taj qëllimi është ata me marë pjesë me atakim. Kryesisht, ma tepër është organizu për ata, po edhe për gjithë tjetë që edhe është kuha pushimeve, edhe e pa e sigurisht e keni po edhe ju ati që keni qenë që është një ambient i mirë, ori është i pastër, po normal që i ko sfidat e veta, i ko që baja gjitë do në kuhe, do në mund më organizue. Kësoj herë për mdu këtë sponsor ka qenë Bonka Ekonomike dhe Albanika, po. Edhe dysa bashkëvendastur po. Që i kanë bënë dysa mjetë, e një pjesë e modhe kanë edhe llogarinë vetë, po. Thëmë drejtën edhe në rostë të caktume edhe ndihmujnë shoqatën për me mbijetue, sepse është fështirë me se bajegi është një kosto e aty në fartendave, binës e me organizu po shamë zërimin e uj, besa me posa të të pijë se bajegi është një, po folë donaturve dhe bashkëvendasve tonë, që në një mënyrë apo në një tjetër e financojnë me disa mjetë, asa kanë mundësi, edhe organizuhot këtë të bëjë. Vendi ku është mojë të ka posë emrin Quka e Pajtimit. Pajtimit. Pse bashkë në dvajnë dhe bashkë po më interesu me di qështë është prapavia këti emri që e ka mora e o fush? Quka e Pajtimit është qëllimi do të që mohët në Quk të Pajtimit është mesi Marecit aty. Kryesisht është aty mesi Marecit edhe në vitet e 90-ta kur është organizu një pajtim aty, nga Quka Gërbeshit që e ka pos, edhe këna morë vendim si fshat që pe ati pajtimi quhët Quka e Pajtimit. Do thot, edhe përshkak që është mesi Marecit dhe përshkak që i organizu një të bim, atëherë si kryetori një sireni që kem qenë, në rini asë boshku me atë këshilë në pajtimin, kryu me Anton Qetër, në Mehmet Halimin, e Idris Kokruku, në gjithë ata që kanë morë pjesë, në atë të bimë atëherë, si në këtë Kosovën që ka qenë pajtimi gjoqeve, edhe për atë arsye ka morë edhe Quka e Pajtimit. Edhe pas ka një prapavi shumë të bukur, kështo... E ko prapavi në si përmikën e vetë. Dhe me thonë se përdu më dojtë e pak edhe tek aktivitetit Zotri Gërbeshi, qka ka pos aktivitetit, ne që kemi qenë e din, po përbësoj që përshikus që dojnë me po, qka ka pos aktivitetit këta kemë? Por sesionin e përpos organizimit, që dha me lezimi para se me umojtë takimi e të bimi, kryesia ullet edhe po një skenar se si duket, duhet mu duka i program. Po kryesu është tash me qenë se takimi ko karakterin po mje përmëndoj njoftimin e ato që i përmenëm, po ajo populatë edhe ata njerë që vinë aty kanë qef edhe muar këtu e pse jo. Kështu që kemi pas kujdes që të bojmë edhe të kemi edhe muzikë, disa kongëtorë kryesisht vendas që jonë të asojonë, jonë dalun, për shemëll, vitet e kalume ka qenë Fatmir Makulli, një Simiri Qitelis, ajo është i lindë në Mareft. Kësaj rrëdhe nuk ishte për arsye, për rrës, shka që objektive që ishte i në zonën dorsëm. Dhe me thonë, edhe të tjere që kanë qenë kretë, përmëndoj muzikon të njerë që miren me aktivitete, muzikure, kulturore të vendit. Edhe kryesisht në kësaj radhe nuk kemi dasht me ljodhë pranishmet me fjalimet gjata me shka po do, po vetëm hapja e akti tubimi edhe kryesisht e kemi lanë njëzit lirë, mu arktue, mu shoshnue edhe me bisedue ma shumë. E keni pa edhe ju, ka pas muzikë, valzim, kur shka dasht, dhe me thonë një farë loj një spontane, thuje se pa një protokoll të këtu të caktum, po qëllimi është që mu knoqë dhe mu përmalu që aty me ata njësë. Cilat kanë qenë reagimet e pjesë marsve, po më interesojnë?
Po, gjithna kanë falënderu, gjithin do të knoqen, do të thotë, mos e harroni këtë traditë, organizone që ta dim që dhe vite tjera vjuse që të morën pjesë, edhe të morën ata tjerë që s'kanë qenë. Qka është më rëndësi se shumica, në vitin e kalun për shemë dhe ka po se s'kanë mujtë morët, ma ndej të i tregu një onit tjetët që atje po organizuhet mirë, po bëhet mirë, edhe në këtë vetë kanarë pe gjitha viseve. Po, se është interesant që për shemëll ne e para lajmërojmë të bimin për shemëll me 27 korrekë, si ka qenë këtë vjetë. Bashkëtetarë tonë edhe pushimin e caktuajnë mundësisht për datën që me mëri. Ka pas njerëz aty a ditë që e qaj i klokoqve, mëromë dhe ku mëri me aeroplon, pej aeroportit këmë dorë me. Nësë nuk a bëjë, sepse ka japë edhe një intervjistë për njëve. Të regoj ta që këmë bërë shumë morë rrugë ta, edhe jom në ku të abit që për morë në të bëmë. Oshtë edhe antar i kryesisë, po është një aktivist shumë i aktiv që donë me punu e me ndihmu, po kryesurja është me gjithë familje u përpjek me artë. Kështu që këj paralajmërimi me ko, do të të mundësën edhe bashkëtetarëve tonë që me planifiku pushimin për që datë me qenë prezent. Kemi pa që keni qenë të sigurum që me mbajtë soma të sigurët, ka qenë edhe ambulanca në rast e emergjenta, ka pas ndo një rast kështu viteve të kalume që ju ka bu me menu që dhëtë me qenë ambulanca në atë bandë? Jo, ne këte kemi para po që për shdo eventualitet me qenë prezent, për në dryshe nuk kemi posas ma herë. Jo, në këtë vetë pas viteve tjere s'ka ndohë, dukush mu alivanuës, për shkaksen temperaturë për klorta, po është regull, dhëtë me lemru edhe në polici, dhëtë me lemru edhe... Edhe qender mjekësis familjore ata zakonisht e qujnë autoambulancën aty, për çdo rast me qenë aty, do të thotë organizatorin kujdese për gjitha, edhe me mbajtë rendin, edhe me më por kujdes për shëndetin, po besa dhe më por kujdes dhe për ambientin aty që mos më metë aty se mbeturina e shishe, kësi farë, do të thotë këthejnë gjendin e më pashme që shka qenë. Ajë teren aty, ajë shesh, ajë farë arena aty në qukën e bajtimit. Nështëta dhe reljevi që e ka veç fusha ku është mbojt, sa do ndëtësie madhe me qenë, nuk është që dvjena me ndëtësie madhe, sepse na kërë i ministru faktikisht për televizionit ka qenë te për në zatë dhe kemi pas lafë që nuk i di që është kemi mja dollë, që është shumë në zatë. Momentin që imi ua në maratë, su ka një farloj freskje që nështëta nuk e kemi një faret në zetin për shkak të reljevit, su besoj që e ka një asë pranishmi që kanë qenë ato. E përmendët maharët edhe përkrahjen e komunës, nëse nuk ga bëj, që shëndrojnë raportet në qeverisjes lokale dhe asoj qëndrojës e i përket organizatës i ujë? Rëshë që ne, o thash në fillim, ne si shëqat ose organizat jo qeveritare, që është jo fitim pruse, do me thonë, asë një antare atyët nuk përfiton kur gjo, vetë punojnë një mirë vëndetare. Mirë po qëllimi është me siguru mjetë financiare për organizimin për ato që jënë të nevëshme. Edhe na, si kryesi, do të konkurojmë për subvencionet e ndryshme që caktohen për qëllimet caktume, për shemëll për kulturë, për këto aktivitete kulturore. Edhe me atë projekt, komuna është obligume, faktikisht ju ndonë atë ty në njerëzve që konkurojnë edhe që kanë projekte të qëllume. Ne për hertë parë kemë konkurun komunë me projekt për këtë të përmë, me qënë se ende nuk jenë shqyrtu e kërkisat për subvencionën komunën në Prishtinës dhe të drejtaratin e kulturës. Shpresojmë që edhe aty do të kemë një përfitim material që i cili do t'jetë shumë i dobishëm për kryesinë. Po, nivelin më të lartë nuk kemi konkuru për asy se na jemi që ta shoqatë e re, mirë po në talëmen gjithmonë me projekte të caktume, sepse shoqata dhe kryesia me ndonë që do të realizojë dhe të qatë vend që aty sa i bukurë, sa i përstatë shumë për këtë tupim, ka nevoj për një infrastrukturë caktume, cila është e përhershme, ajo do të mbetet aty,
Nëse mundëm me siguru mjetët, do të bojmë atë vend që do t'jetë me diçka që është e domëzdoshme dhe nevojshme. Mos me pas nevoj për çdo herë me marë, për shemët, të ndaj atë binën, po me pas statikë ose me pas të përhershme aty, që është e nevojshme. Sepse aj vend ju e këni po shumë i përshtatshumë, që e thatë ju për a ka ndodhë kush mu smu. Është e vërtet zero ajri, natyra që ne ka kriju Zoti atje, dhe njerëzit jo të marë shnush, nuk ka nevoj për mjek. Aty, natësia mbi të torë është mbi 1100 metra. Po, këto dhe shta me ndërlidhë, sepse kumë po rrugës të kemi po që ka qenë 1118, nëse nuk jo mgabim me shifrën, jartësi mbi detore. Mbi 1100, është spedi sakt, pak më nalt është një kodër maj modhe që është 1230 metra, veç edhe aty është mbi 1100 metra në nalësi mbi detore. Nërco saj për këtë komunës, Komuna Prishtinës vitë në kalumë veç që e ka subvencionu e ato bëjmë me ushqime, me pije, me bine, me këtu. Në këtë vitë besoj që kanë mendoë Drejtoria Kulturës një fond caktum, sa do simbolikë që me ndihmu shoqatën për me mbjetu, për mbarvojtën e punë atje. Mi po që shtatë pasë gjemë në antarë më menuina edhe për bashkëdhëtarë dhe për donacionë ndryshme me bo aty një binë përheshme, që tanimoveq mase që është pola i të bimë tradicionale, aty me posë dhe venit saktumë, jo me të enda, po me konë e regullu me taman me një binë aty, me një arenë aty që sepse aty është veqysh është natyra, do të nuk u investu në atë pjesë kur gjo, përve që u kosite u pastru ambienti, me ndojnë të armën me konë aty edhe një ambient edhe maj mirë edhe maj është për të bimin. Ta është një pytje që përdo mja u butë dëva, është cilin për pjesëmarsve e keni po asë matë veçantë, ashtu që kur e keni po, keni thunë që okej, krejtë që këta kemi avlinë për qatë, jo për qatë përson, po për ritakimin që keni pas pas habitash. Kush ka qenë personit që kur e keni po këtë vetë jeni habitash të? Për shëqë nuk muëm fort të dalojmë ne për flasë për këtë vitin e fundit. Oshtë të vërtet që një muaj para se më majtë, takime kemi majtë më ledhe në kryesisë të shoqatës. Selim Pacolli është antari kryesisë, po ka obligimet veta, edhe të bimet e maherëshme ka qenë në dimë si madhë që nga ka ndihmue me gjonat ndryshme, por kësaj radhe ka thonë sa mjetën në ujitën për qatë ditë, se s'kishë mas një centë, si thuhet në gjyru logari që mund të bojmë diqka. E kemë problem me siguru e binën dhe zerimin ishin kryesorët. Për te nda menojsh me jam me bua, mës me bua, po s'ke shumë qka. Oshtë e vërtet që Selimi është paracit, ka thonë unë do të mundohëm t'ju siguroj një donacion pe bankës ekonomike, se ata e kanë atë lidhen me bankën edhe janë pronorë, edhe faktikisht me kërkesën që ne kemi bua, edhe me përkrojën e tina, Bonka në ka dalë ndihme me qatë mjetët që i ka qitë. Do me thonë, ka plët njerë që kanë të shirë dhe mundohen me në ndihme me gjinën. Unë e përmena si shembul Selimin, po edhe të tjërët. Oshtë një bashkëdhëtar, jo në duhet të ceku, në të bimin e parë kur ka ardhë, Florim Lapashtica punon në Gjermani, e njofë prej fëminisë, oshtë i ajvalisë, mu ka ofru pa që gjemë ju lumë për të bimin, po unë e di që këtu duhen mjetë, a ka mundësi, a ka nevojt dhe tepi diqka, e thashtë, sa të thashtë faliminia. Na ty i kanë gjithë 200 euro, i ka dhonë dhe ja u këmë dhonë kryesisë. Kësa i radhe nuk ka qenë prezent, po për mes babës tina i ka që 300 euro, i kam dërzua ditë. Më thonë, ka edhe asë njerë që pa pritë në momentin e e fundet vjenë, thot, urdhënoni sa keni nevoj, do të mundohë më ndihmu. E kjo është për mendimin temë shumë madhështore dhe shumë falenderuse. I falenderoj gjithë ata që në përkrojën në qëfar do mënyre që është e mundën, se ajo është për interesin e përgjithshëm të këti të bimin. O fështirë me i dalu.
Po, pyetjen që e bën atë ushtrimi dalluar se gjithë kanë qenë të harreshëm, buzëqeshëm, gjithë me vetëdëshirë në orë. Në Nezmi Mehmeti që kishte orë pe konjuhë, pe fshati konjuhë, janë jatë 40 familje atë që janë bashkëvendastuar, të kishte orë me mutrat e me kushërije, me kushërina. Ata dikun në vitet e 50-ta kanë dalë për marrë, që ajë nuk u lindë heqë, ajë ka lindë konjuhë. Po si vendlindjet babës, ishte orë pe atë jetë edhe edhe unë do shumë i knoqë, nuk na që më thaj një, ta shumë njerëz, i po shumë njerëz që si këmë po bajeg i gjatë, edhe më ndej i nërujnë numrat e telefonit, i nërujnë edhe ata kontaktujnë të një vazhdimisht në mes veti, gjatë një viti edhe në vitin ashëm që kanë me shku prapë. Se deshta me pi dhe ujtë talë, përse këta i keni dhe ujtë mirë, jo. Kena ujnë matë mirë venë. Ta ishë pa problem, ta është, unë përdu me pyshë që shka qenë reagimi medjave? Medjat, të ujë se s'kanë qenë prezentat jasë. Një, se dhja kanë qenë duke të nejë deklaratë më se kanë dhonë maherët, nuk jam i njuftë, nuk e di në televizion ose në radio. Nuk unë vrejtë do një reagim në këtë vetë medjave, përveç që të ujë fanderu dhe të vend që keni qenë ju. Mirë po, reagime ndryshme ka qenë në për të rritët sociali, në për Facebooka, në për këtu, që vazhdimisht atë foqet, atë fotot e atje të shkundat gjithë, do të të edhe ka qenë reagime shumë ndryshme për gjitha viseve. Qëret janë momentet më të paharushme, Zotë Rigorveshë i përmend disa ndërvite atë rritakimet, pa kondo një moment tjetër që gjatë krejt takimeve që e keni bo prej viti 2019 edhe pse është ndalu, disa vite po keni fillu prap që e mbojnë le dhe nuk e haron një kurat moment. Po, në 2014, kërë e kena organizu të bimin e parë, të lumi Maresit, pak ma pusht atë, që e këmë më dhejgj vetë, edhe këmë qenë moderator, edhe e këmë më dhejgj vetë komplet atë të bimë. Normal që ishë hera e parë që organizojshëm edhe këmë posë emocionet veçanta. Dhe tash shumë kujtuhën që shumë aktivistat Maresit, mësusat mitë që kanë qenë, se normal që kanë ndryshu kohë edhe janë që 10 vite, që nuk janë më ata tash më. Pra ndaj i kujtoj me veçanërisht ata mësusat e mitë që kanë qenë. E ju pa gjullë, shaj vitia e... Gjitha ta ka qenë mësusë atu. Jo, ajo është e ndë, jeton e mësusë jemi por, mi po i kujtoj gjdohere, edhe normal që kur daqë para mësusë, gjdohere i kia të emocionet e veçante, kur i pash ati e ullin e tevë, dhe shë ka pi programën pe bine. Normal që para mësusë, gjdohere mësusë, jo mësusë, pa më varsisht që kanë ndryshu ku ha e gjenerotat, po kanë qenë emocionet veçanta, dhe gjithë më kanë përgzua, më kanë përqafu për u heqin ati... Me organizu një takim të ti nuk është e letë. Gjdoherë koha dhe vështërsi, cërat kanë qenë ato vështërsit këtë vetë? Ose dhe viteve tjera? Po shpëti vështërsi paracinën se deri sa të fillon realizimi, gjithmonë valla faqohme me ato mungesat që mendojmë që duhet t'jenë prezent. Oshtë të vërtet që dhe thash, tërin lidhe në fundit të kryesis që kemi mbojt, kemi qenë, që është me thonë, shumë ashtu të shqetsumë se që ka do të mojmë që nuk do të mujmë me organizu që është duhet për shkatë mungeset mjetëve dhe të aty në për cilës infrastrukturës nevojshme. Po në momentin e fundit thash, ndodhe ajo që ndodhe dhe unë bullumë, bile atë koordinatorën zënjushën Fatmire Pacoli, i thash një natë para se me fillu, qësh i ki i punë, të pa që gjemë, jënë bullu gjitha shpenzimet që i kemi para po, jëmë shumë e knoshënë. Dhe më thonë, ka i herë njerë, sa dërë që frigohet se së në parrinë që i dardhme në kure njësë, deri të kryhet nuk e din që ka përpohat, po në fund, e shëf që kur ki qëllim të mirë dhe pun të fillohen, kështu që te i kaluan edhe vështërsit, sigur është se ka vështërsit.
Kemi po që ka pas një zhondre të ndryshme të muzikës, të performancave, a i një siguru që mi përfshit gjitha moshat, apo kanë qenë vendasë dhe kanë shprej dhe ata dëshirë me kontribu në atake? Po ne, qëllimi jonë ka qenë me pas muzikë, lojeve të ndryshme, po të ju falenderu aty në vendasëve, prej që aty në i kemi morë, se për me morë muzikë tjetër, ose këngëtarë matë, eminent, matë njoftën, kërkuen edhe mjetin, e s'kem pas me qka i pagu. Mirë, për këta krejt njërë vullnetare e nërë dhe kanë kënu, janë vendas. Oshtë fakt që edhe i djali ri, Gëzim Gërbishi, e patë një pikë muzikore a dy. Ta manë për rinin që ka venë dhe u shifshin ata tri të vazhduat. Kjo është me rëndësi që... Po normal që organizatori është kujdes që kujdes. Për të kejtë muzikë për gjitha grupëmushat, edhe për rininë, edhe për matë vjetrit, edhe do thotë, po kryesisht këjtë ata që kanë bu, kanë qenë vendas, apo ishë vendas Maricit, që ju nërkëthu ju ndonë në shkinë prapë në pikrish në Maricë. I ku pa dhe fëmi që faktikisht jonë knoqë shumë, qka po më kujtojtë momentalisht është mbesa e Zotëri Gërbishit, Alaksa nëse nuk pjaga bëj amren, që faktikisht të kom njënën prej fëmive që është knoqë jarë zakonisht shumë dhe ka japë edhe një intervjist për neve, po krejtë fëmit jonë knoqë, faktikisht nërsa ma shumë të gëzohet zamra që është të nana kur ishe fëmit që po knoqën edhe po bohën bashkë, nështë ta ka pas prit tyre që nuk e kam po dhe kur një një tjetërin përshka këtë generatave dhe që kjo ka qenë besoj qëllimi maj mirë i krit takimet. Alaska është një vojtë shumë e zgjume, shumë e doshne, shumë e afërt. Aja ka morë pjesë dhe... është antore ansomblit për kërë e Kajvalia. Kajvalia. Valzon është valtore. Mandej ka qenë disa herë edhe të tregimit populore, do të është... Po shumë ka gjallë. Spriton ajo me... Shumë e gjallështu, jep gjallëri edhe të ubimeve dhe kudo që është. Vitin e kalium ka qenë edhe ansombli, ka marrë pjesë me dy pika muzikove, edhe kësa e rada është para po, për shkak pushime, shumica kanë shku me prendet të tyne. Edhe vitin e kalium, ne e para po me dalë me valzuën ma të rritun atë, edhe pse Alaksa atë shuës që të sojna janë grupë tjetër. Edhe ajo ka ardhë dhe ju ka drejtu Milazimit, pa më pitë mu heqë, a që Milazim, a ko me vazhune? Këtë thotë, po! Sa dush kimi vazhune? Po, erë të unë e tha, gjështë ta më ka thonë, a që Milazim duhet me dalë me vazhune. Jo, pre që ka me dalë në tjerë, se tjetër herëti. Më ka thonë, a që Milazim. Edhe fakt të kesh dule, lujtën shoten me të gjellë, po mirë ke. Dhe më thonë, ajo është mirë. Jonë knoqë, krejti mi knoqë personalisht edhe na. Pjafru mi kështë edhe fundin nga dalë, por për mi dhonë krejt kuptim kemi me po edhe storjen, po më putu edhe një përësi për juve për fund, për krejt publikun që jënë të na po edhe për krejt edhe bashk vendasit e juj që jënë prej Maricit. Një mesaj. Po, natyrisht që mesajë jënë, apo jimi në këtë rast kështë me qenë mosaharon në vendindin, dhe dine që i kemë dy të ubime edhe me 18 prilën ditë në dëshmure, po i kemë edhe vikendin e fundit të korrikut, e janë gjitha të eknoqëmi, shihmi edhe të regoni edhe të tjerve që kanë dëshirë me marë pjesë. Mirë po nga kjo studio këto, nga kjo vend, edhe të falenderu dhe të vend si sponsor medial që ka qenë atje, i falenderit gjithë. Organizatorë, gjithë ata që kanë morë pjesë, gjithë ata që mustihin hakur kujna që i jënë mundue sa do pak të epë një kontribut, sa do modest që është për organizimin dhe për mbarvojtën e këti takimi. Por, edhe unë s'kam qka shtoj, ndoshta ma shumë s'ka e thami Lazimi, po i falenderoj gjithë qoftë organizatorët, qoftë kryesin e shoqatës, po dhe bashkëvendasit tonë, ku do që jënë, edhe prej ka do që ka në ardhë, në kanë begatue atë të bimë, po dhe kanë kalu qastet mira besoj, porësia jeme është që të përmbami edhe në vitet në vijim që të bimin Marevci në bashkon, me të vërtet bashkohme edhe në tarë. Unë për falenderoj shumë sot që keni qenë pjesë e jona, edhe na keni silë pra paskenat, e po amjive që kemi me i po tash në vazhdim, kështu që falenderoj shumë sinqeresht që jeni konë sot me ne.
Faleminderit edhe për ju. Shikues të dashur, për mi dhonë kuptim krejt kësaj bisedës që vetë se e patëm me dy të ftuarit tonë, tani do ndjekim pamjet dhe storin të cilën e kemi përgatitur, se çka ka ndodhur faktikisht në takimin tradicional me Areci në Bashkën, e unë po ju lë të shihni ju pamjet, e ne takohemi sërish nesër në të njëjtin orar. E nga unë Beneta, miru pafshim!